Pas informacioneve se ministri i brendshëm po jepte dorëheqjen, ky i fundit zgjolli të vetë diskreditohet edhe më shumë përpara qytetarëve në konferencën e tij për shtyp. Me urdhër të Edi Ramës, Tahiri përgënjeshtroi sot vetveten dhe atë që tha dje duke pretenduar se droga u kap nga një operacion policor. I madh dhe i vogël, e di fare mirë se avionit ju thye rota, duke i lënë në derë qeverisë drogën. Droga në Shqipëri transportohet me avion, gomone dhe furgon. Vetë policia njoftoi dje për kapjen e një gomone e mlorë, ndërkohë që po dje, në anën tjetër të kufirit, policia greke kapi 360 kg shasht të nisur nga Shqipëria. Që vëndi po mbytet në drogë, këto e din gjithë. Ngecja në rërë e avionit qeveritar të drogës dhe parave të krimit, mund plazhin e Divjakës ka konfirmuar tashmë edhe para më skeptikve atë që opozita dhe Partia Demokratike ka thënë prej kohësh se në Shqipëri karteli i drogës është bërë njësh me qeverinë e Edi Ramës dhe Anas Jeltas. Edi Rama po përpiqet në kotë momentet e fundit të fshihet prapa supeve të rrudhura të Braçës dhe Tahirit. Tashmë në sytë e çdo shqiptari, ai dhe qeveria e tij kanë rënë.